Kostelacioni i muzikantëve. Kështu titullohet koncerti i organizuar nga shërbimi kulturor i Ambasadës Franceze në Tiranë. Protagonistë të këtij spektakli ishin grupi francez Gurutlu dhe muzikanti bullgar Petko Stefanov. Ky formacion muzikor ka interpretuar për publikun muzikë folk të trajtuar në mënyrë moderne. E veçantë ishte se kjo muzikë ishte përzgjedhur nga folku i shteteve të Ballkanit, si Bullgaria, Shqipëria, Greqia, Maqedonia dhe Turqia. Një tjetër karakteristikë e këtij grupi është se pjesëtarët e tij janë poli-instrumentistë. Ata janë Dominiko Frer, Cyrilo Sha, Michel Barbier dhe Georges André. Të shoqëruar në mënyrë speciale edhe nga gajdexhiu i njohur bullgar Petko Stefanov.